Nazir. Sonte me njerë më safir është hoxha më në Bajrami nga Shqipëri. Pra ta që se njojë në shkutim e gjithëtëm disa fjallë, hoxha pra është prej Shqipërit dhe prej qështë të pimini kamarabat e Islamit. Ka kry medresën Alaudin në Prishtin. Pastaj vazhdoj fakultetin në Egjipt në Kairo. Dhe tash është aktiv me davetin në Saraj, konkretisht në qytetin e Shkupit. Sonte pra do të kemi një gjerat prej hoqës, pastaj pas të gjeratës kemi disa inahi prej njëve këtu, dhe do të vazhdoj një shalë një një që përgjitë dhe më në fund më avet të jetë në hoqës, që të shërshojnë një njëmëtojnë pak më përsafën në ta. Ta që gjeratë një fjallë në hoqës, vazhdoj një programin, të vajtë këtu. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله سبحانه وتعالى فلندرويم بتم بريتي نديهم ذا خالي كركويم ندرس صلوات ذا سلامة تون يا برسيل داشر تون محمد صلى الله عليه وسلم familjes ti, shokëve ti dhe gjithë atyre që e pasojnë në rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ky tubim, që ky mexhlis të jetë prej tubimeve që Allahu është i kënaqur. Të jetë prej tubimeve ku përmenden fjalët e Allahut, fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të jetë prej tubimeve për cilat në tregoj pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ku zbresin me lajket, disa tubime ku zbresin me lajket dhe i regjistrojnë ato që ne i përmendim, që ne e kujtëm Allahun, e kujtëm pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Tha i dërguar i Allahut, ngritën me lajket dhe Allahu i pyt ato, edhe pse Allahu e din shumë mirë, thot oj me lajket e mija, si i latë robrit e mi, thënë me lajket, të përmendshin ty o Zot, e kujtonin Allahun, e kujtonin pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, thot Allahu azza wa jall, a kishin frik për i dishkaje, mos kishin do një dërë, do një trishtin, do një frik për i dishkaje, thënë poja hap, kishin frik për i gjehnemit, thënë pa e kam po ata gjehnemit, thënë jo o Zot, thot po si kur të kishin pa, a me pas pa gjehnemin, thot atëherë do kishin pa sfrike dhe ma shumë. Thot po mos kishin do një dëshirë ata, a mos dëshironin diçka ata, thënë po, ata e dëshironin gjenetin të ndo Zot. Thënë po e kam pa ata gjenetin, thënë jo nuk e kam pa, po si kur të kishin pa, si kur të kishin pa ne me sy gjenetin, thot atëherë do e kishin kërku edhe ma shumë. Thot Allahu azza wa jall, oj me lajket e mija, atyre që janë tubu me kujtu Allahun, me kujtu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me kujtu fejnë Allahut, me diskutu, me përmend dinin Allahut, thot Allahu azza wa jall, u a kam falë gjunahet. Të me gjithë Allahu që ka ban, i mbulon me rahmetin e ti. E pasaj thojnë me lajket i Arabë, njerëz dhe ty janë të bu për din të Allah, për hit të Allah, po dikush për i tyre ka ardhë për një qëllim, jo me të gju ligjerat, jo me të gju fjallë të Allah, jo me të gju fjallë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka ardhë për një pun tjetër, ka qëllu aty ka mbejt dhe në fund,
Thot Allahu Azza wa Jall, edhe atia kam fal. Thot Allahu Azza wa Jall Kur'an, wa rahmeti wasiat kulle shej. Rahmeti Allahut përfshin gjdo sen. Allahu kur ti mëshiron gjith, nuk e ndon vetëm njanin, e mëshiron edhe ate në mesin e gjithëve. Andaj e lusim Allahun Azza wa Jall që kjo mezhlis jetë prej mezhliseve tila, ku i mbulon rahmeti Allahu Subhanu wa Ta'ala. E pasta e lusim Allahun që gjithë ata që janë bo sebeb, ne jemi son të këtu zbashku dhe t'i përmendim disa fjalë, t'i kujtojmë disa fjalë prej Kuranit edhe Sunetit, Allahu t'i shpërblen me të mirat e ti. Vlezër dashur, do ndalem i t'i themi disa fjalë, edhe pse nuk do të regojmë diçka që se keni dëgju kur, nuk do të regojmë diçka që është e para herë që e dëgjoni atë, po me gjithat Allahu Azza wa Jall thot, wa dhekir, fa inna dhikra tenfa'u l-mu'minin, përkujtoja ti, ne vetëm do t'i përkujtojmë, edhe pse ju i dini, përkujtoja, se përkujtimi ju ban dobi muslimanve. Muslimanve ju ban dobi përkujtimi. Në çdo herë kemi dëgju gjenetin edhe gjenemin. Pra, kër e përmendin gjenetin, ka dobi për neve. Kër e përmendin gjenemin, ka dobi për neve. Kër e kujtojmë Muhammedin s.a.s. ka dobi për imanin ton. E kështu më ra, përkujto, se përkujtimi ju ban dobi muslimanve. Do të përkujtojmë një ibadet, do të përkujtojmë një çështje të zemrës, e cila shumë e rëndësishme në jetën e çdo muslimani. Në jetën tonë, një ibadet pa të cilin nuk pranohet asnjë ibadet. Është një ibadet, pa këtë ibadet nuk pranohet asnjë ibadet. Andaj është më rëndësishme e kujtu. Nëse pak të e thu shahadetin, shahadetin nuk pranohet. Nëse pak të e farë namazin, namazin nuk pranohet. Nëse pak te agjeron Ramazanin, Ramazanin nuk pranon. Nëse jep zekatin, edhe zekatin nuk vlen. Nëse shkon haq, as haqi nuk vlen. Cili është i badet, gjithë e keni parasysh, është një jeti i pasër për hirë të Allah subhanu wa ta'ala. Nëse dikush thot la ilaha illa Allah, nuk e thot për hirë të Allahut, po e thot për një qëllim tjetër, dunjas. Ai shahadet nuk vlen të Allah. Për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kush thot la ilaha illa Allah khalisan min qalbi, sinqerisht, me njet pasër për hir të Allahut, me njetin e pasër në zemrën e ti, dakhal al janna, ai njeri hin jannat, me rëndësi, me njet pasër. A i cili e falë namazin, nëse nuk e falë me njetë pasër për hirtë Allahut, namazin nuk lenë. Dhe gjdo i badet tjetër, nëse nuk pastrohet njeti, a i badet nuk lenë. Andaj ne kemi nevoj të pastrojmë njetin. Kemi nevoj dëgjojmë për punën e njetit. Nga se njeti nuk është qështje aq e lehtë. A nuk është qështje e thjeshtë, thotë Sufjan e Thauri, rahimullah. Thot punën më të shtirë, me cilën jam mundu kohë gjatë, deri 20 vite, ka qenë punë e njetit. Deri 20 vite, jam shtyrë me vetë vetën, deri të pastroj njetin tim, ti baj punë vetëm për hirtë Allah. Nga se shejtani është në luft, shejtani është në luft me musliman, deri kur, deri në kiamet. Allahu Azza wa Jall në kujtan që të kemi kujtes për i këti armiku. Qëka tha shejtani? Le u buvijen në hum e gjmërin. Kam i deviju dëgjithë o Zotë. Krejt kam i deviju pri rrugës tënde. Përveç një grupi. Illa ibadek min humul mukhlesin. Përveç ata që janë sinqert ndaj teje. A shejtani është luft me neve vazhdimisht. Deri kur? Deri sa ne ta pastrojmë jetin tonë. Ti bën punë tona me njët pasër, me sinceritet për hirtë Allah. Nga se gjdo punë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, innama al-a'malu bin niyyat. Veprat shpërblehen si pas njëtit. Gjdo punë, ku me ditë se madhe me qenë, më varët për njëtit tanë. Wa innama li kulli mri'in ma nawa. Se cili do të gjenë të Allahu atë që e ka pasë për njetë.
A çka ke pas për një ditë me këtë punë? A do ta gjesh Allah? Sa që njeriu ka mundësi me bë sakrifica të mëdha. Ka mundësi me dhon gjithë pasurinë. Nëse sosh për Allah, nuk ka po kur gjë. Ka mundësi me dhon çdo sen tjetës vet. Nëse nuk është për Allah, nuk ka po kur gjë. Ka mundësi me dhon edhe atë që e ka më të shtrenjtë. Ka mundësi me dhon edhe shpirtin e vet. Edhe shpirtin me dhon, nëse nuk është për Allah, ai njeri nuk ka bo kur gjo. Për kundrazi, ka dënim të Allahu subhanu wa ta'ala. Edhe nëse e jep shpirtin, nëse nuk është një jeti i pasër, po jep shpirtin, nuk është i pasër një jeti vetëm për i të Allahu, ajo pun nuk vlen të Allahu. Për atë është i njohur hadithi, në të cilin thot pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, do të fillon gjehenemi me tri grupet njerëzve. Gjehenemi do të fillon me tri grupet njerëzve. Kush janë këta ja Rasulullah? Tha sallallahu aleyhi wa sallam, grupi i parë janë ata që i thënë vetit shahida. A e kanë dhëmë jetën e tyre. Kur dalin për Allah, thënë o Zot, në dhe shpirtin e kemi dhëmë për i të andin. Thot Allahu azze wa gjell, po gënjen se ti nuk e ke dhënë shpirtin për i të Allah. Ti e ke dhënë shpirtin për arsyet dënjas. Urdhron me lajket dhe hudhin gjehnem. Vjen grupi i dytë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lexues të Kuranit dhe dietarët, hoxhallarët, të cilët thrasin fenë Allahut, thënë ja Rab, ne nuk kemi lënë ndonjë mundësi përveç se kemi thirrë ndinin tanë. Përveç se kemi thirrë në fenë tënde, thot Allahu azza wa jall, po gënjen se ti nuk ke thirrë për hir Allah. A ti gjithat mund që e ke bo, se ke pas një jetin e pastër. Çka bëhet me te, urdhron Allahu dhe hudhin gjehenem. Dhe grupi i tret, me cilët fillon gjehenemi, ai i cili ka dhënë pasuri, thot ja Rab, nuk kam pa ndo një vend që ka nevoj, përveç se kam dhënë. Dhe realitet ka dhënë pasuri, po nuk lejnë të Allahu, thot ti ke dhënë, po qëllimi jëtë, nuk ka qenë për hir të Allahut, urdhron Allahu dhe e hudhin gjehenem. Pra, nëse jeti nuk është i pastër, sakrifica ku me ditë se e madhe me qenë, nuk vlen të Allahu. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, kur dy musliman ngriten edhe luftën me zveti, e ngritin shpatën kundër njëri tjetrit, dhe njëni e vret tjetrin, thot sallallahu aleyhi wa sallam, el katilu el maktulu finar, a i cili e ka vratë dhe a i cili është vra, të dytë janë zjarë gjehenemit. A i cili e ka vra dhe a i cili është vra, thënë ja Rasulullah, ky që e ka vra, tamam, a ky ka bo krim, fe ma balu el maktul, po ky i vrari, ky qka ka bo, ky s'ka bo kur gjo, këte kanë vra. Tha sallallahu alaihi wasallam, po, ama edhe ky e ka pas qëllimin me vra vllajën e vet. A dhe ky ka dashur me vra atë, të dy së bashku janë xhehenem. Allahu na ruaj. Për atë kohë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një prej luftrave ku muslimanët e përfundun luftën me sukses, arritën fitore e mblodhën plaçkën e luftës. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ia shpërndante plaçkën e luftës. Deri se arriti të një njeri, tha urdhra, ty kjo të akonë. Tha ja Rasulullah, une nuk ka marrë për plasht luftës, une s'ka marrë për pasuri, unë ka marrë për diçka tjetër. Tha po ti për çka kjo ardhë? Tha une ka marrë që me mgodit një shigje të armikun në fytë dhe ashtu kur dalë të atakoj Allahun dhe të afitoj gjenetin Allahun, për këte ka marrë ja Rasulullah. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse e thot vërtetën, nëse e ka qëllimin e pastër, nëse e ka për hir të Allahut, Allahu do t'ja mundson. Dhe pastaj filloi lufta përsëri, vazhdoi lufta për zdyti dhe pasi përfundoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me sahabët i tubonte xhenazet shahidat e muslimanëve dhe e pa një njeri të shtrim për top, e vreti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fytyrën e tij sikur të ishte ai pyetësi. Tha sallallahu alaihi wasallam,
e hua hu, a është ky aj, thënë sahabët, po, ja Rasulallah, ky është aj, a ky është aj që e bo një pytjen, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka pas një jetin e pasër, e ka pas për hitë Allahut, Allahu ja ka mundësu. A do, kur pranohen veprat, kur vlejnë veprat tonat Allahu, kur një ato vepra i gjimë në kërët të Allahu, kur një jeti jonë është i pasër. Për atë kanë thonë djetarët, për të pranu gjdo vepër, a do me e bo një ibadet, po, a do në pranohet të Allahu, po, duhet plëcohen dy kushte. Nëse nuk plëcohen, nuk pranohet vepra të Allahu. Kushti i parë, tjetë me njetë pasër për hitë Allahu. Kushti i dytë, tjetë në pasim të sunetit pejgamberi sallallahu. Nëse është njën i kusht, mungon kushti tjetër, i badeti nuk vlen. Puna nuk vlen. A nëse ti agjeron, jo për i të Allahut, agjerimi nuk vlen. Pse? Nuk e kim jetin. Nëse ti agjeron për i të Allahut, po nuk agjeron si ka thonë pejgamberi sallallahu. Ti agjeron prej në akşam deri në sabah. Agjeron, nuk kanë dhe nuk pinë, dhe me njetë pasër, po jo si ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo punë nuk pranohet Allahut. Për atë ka për njerëzve të cilët do dalin para Allahut, kanë bo punë me veti, kur dalin para Allahut, thotë Allahu azza wa jall, wa qadimna ila ma amilu min amal, fejalnahu haba'an manthura. Do dalin njerëz me shumë punë me veti, që i kanë bo në dunja, Allahu a ban pluhur edhe hi. Ja Rab, unë jam mundu, ja Rab, unë jam lodh, ja Rab, unë kam sakrifiku, ja Rab, unë kam shpenzu, krejt këto bëhen pluhur të Allahu. Kur? Kur nuk është një jeti i pasër. Ndërsa, nëse është një jeti i pasër, qërë puna dhe vogën, ngritet të Allahu dhe ka pe shumë. Thot Abdullah ibn Mubarak, rahimullah, thot ka mundësi të jetë puna e vogën, një ibadet i vogën, po një jeti është i pasër të Allahu, ajo punë rritet edhe zmadohet. Dhe ka mundësi puna tjetë e madhe, po një jeti nuk është për hirtë Allahu, ajo punë nuk vlenë. Për atë nëse i bëjmë punë me njetë pasër, me qëllim vetëm për hirtë Allahu, ani se është punë e vogën. Sa do e vogën që tjetë, ka vlerë të Allahu subhanu. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ta dinë që spaku edhe vetëm një jeti ka shpërblim të Allah. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush don me e ba një pun të mirë për hir të Allah, s'ka ba kur gjo, don me e ba një pun të mirë, në zemër e ka që ta baj këtë ibadet për hir të Allah, edhe mandej nuk e ban. A i dalin do pun, e haran nuk e ban. Thot pejgamberi Allahut, e ka një shpërblim. A ka shpërblim, pse? Ka dasht me bo. A veç mendjet ka shku, zemra ka dasht me bo, e ka një shpërblim të Allah. Dhe shpërblim i rritet të Allah subhanu tala. E pastaj thot, kush e ban një jet me bo një pun për i të Allahut, edhe e ban, ajo pun është një, Allahu e rrit dërin 10 shpërblime edhe ma shumë. E pastaj thot, kush don me e ba një pun të keqe, atë ka, ka kujtu, të ka shku me indja me e ba një haram, atë ka shku edhe zemra ka mendu me e ba një gjunan dhe Allah, dhe mandi nuk e ban, a ke dash me e ba, po e len nuk e ban, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka një shpërblim. Subhanallah, nëse don me e ba një pun të mirë, ka shpërblim. Nëse e ba një pun të mirë, ka shpërblim. Nëse donë me e bo një pun të keqe edhe nuk e banë, prap ka shpërblim. Dhe fundit thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush donë me e bo një pun të keqe edhe e banë atë, e ka një gjuna. A dhe më thonë, ti veç me dash me bo pun të mirë, ki se vapet Allah. Po me bo, ajo rritë 10, 17 edhe ma shumë. Me lanë një pun të keqe, për sëri ki shpërblim. E si do t'i gjendje, kur Allah me gjithë të mundësi, ja u ka mundësu njerëzve me i rritë shpërblimet, me pas shumë se vape, dhe me urujt me pas shumë pak gjunahe. Shumica e njerëzve do dalin para Allahut me shumë gjunahe.
dhe kur të ndosën punë peshore, ama shumë sevapë, ama shumë gjunahë, ama shumë të mirë, ama shumë të këqia, shumica e njerëzve do të kenë ma shumë të këqia. Subhanallah, edhe pse ana e shpërblimeve, mundësia të mirë o shumë e madhe, me gjithat njerëz në heret, ma shumë do dalin për Allah me gjunahë. Shumica e njerëzve, pakica janë ata që janë rujtë dhe kanë shku rrugës, si që kërkanë Allah subhanu e ta'ala. Për atë Allah zë më gjelë në Kur'an, e lavdrej pakicën, dhe e nënqmaj shumicën, kur përmendit shumicën Kur'an, është e nënqmuar. Thot Allahu Azza wa Jall, wa qalilun min ibadiyya shakur, shumë pak prej njerëzve e falenderojnë Allah. Sa janë të mira të Allah në këtë dunja? Pa numër. Prej gjithë këtyre njerëzve, sa e falenderojnë Allahun? Shumë pak. Thot Allahu Azza wa Jall, illa alladhina amanu wa amilu salihati, wa qalilun ma hum. Ata që e besojnë Allahun dhe bëjnë punë të mira, e që këta janë shumë pak. A gjdo e të mirët janë pak, gjdo e rekeqe janë shumë. Edhe pse ka mundësi më arritë të mira, vetëm edhe me njetë pasër. Edhe pse ne nuk themi me e bon jetin e pasër dhe mos me punu. Po ajo që e themi është qoftë edhe vetëm jetin e pasër, ka shpërblim të Allah subhanu wa ta'ala. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, innama dunya li arba'ati nafar, dunjaja është për katër grupet njerëzve. Krejt njerëz në këtë dunja janë katër grupe. Thot grupi i parë janë ata që kanë dituri dhe kanë pasuri. Grupi i parë, ata që kanë dituri dhe kanë pasuri, çka bëjnë? E shfrytëzojnë pasurinë aty ku Allahu është i kënaqur. A ku ka nevojë për hir të Allahut, ata ndihmojnë rrugën Allah. Kjo është grupi i parë. Thot pejgamberi Allahut, këta e kanë shpërblimin të Allahut. Thot grupi i dytë janë ata të cilët kanë dituri, e din ku është hajër, edhe ku është shërë, kanë dituri, po nuk kanë pasuri, dhe dojnë me dhonë, a dikush ndihmon për gjami, ky s'ka, po të vallaj me pas edhe unë kisha ndihmu. A dikush ndihmon do një jetim, do një fukara, ky e shërë, po të vallaj me pas edhe unë kisha ndihmu, po s'kam. Thot pejgamberi Allahut, edhe ky e ka shpërblimin. Ky s'ka dhonë, ky s'ka ndihmu, kur gjo, po njetin e ka pas, me pas, edhe unë kisha ndihmu. Thot edhe ky e ka shpërblim. Thot grupi i tret, janë ata të cilët kanë pasuri, po s'kan dituri, dhe pasurin e shfrytëzojnë aty ku Allahu nuk është i kënaqur. Me pasurin e tyre, jo rrugë të Allahut, kundër fesë Allahut subhanu wa ta'ala. Ka njerëz të cilët japin pasurit të madhe për të zhduk fejnë Allahut. Edhe pse ky nur, dritë Allahut, nuk shuhet asnjëherë. Me gjithat, me miliarda euro jepen këtë kohë për çka? Për të shuhi dritën Allahut. Dhe këta Allah e ka përmend Kur'an, edhe pse gjithë mundon me shuhi dritën Allahut, wa ya'ba Allah, Allahu refuzon, s'ka mundësi dikush me ndalë këtë dritë. Me gjithat, ka njerë që japin me të madhe kundër fesë Allah. Ka njerë që haqojnë parët mdhaja në rrugë të harameve. Thot këta e kanë gjunahun para Allah subhanu wa ta'ala. Kjo është grupi i tretë. Dhe grupi i katër, të cilët nuk kanë dituri, nuk kanë asë pasuri. Qka bëjnë këta? Grupi i katër, të cilët nuk kanë pasuri, thojnë me pas edhe na kishim dhonë kundër fesë Allah. Me pas edhe na me shku në përpushime, në përdete, me dalë në kuriq, me i po gjuna Allah, edhe na kishim shku, po s'kena mundësi me shku. A me pas para edhe na e kishim pi duhanin, alkoholin, e drogën, e kështu me radhë, po s'kena mundësi. Thot pejgamberi Allah, edhe këta e kanë gjuna unës bashku. Këta s'kam bo kur gjo, vesh një jetin e kam pas, me pas edhe na kishim bo, edhe këta e marin gjunahun të Allah subhanu wa ta'ala. Andaj punë e një jetit, në fejnë Allahut, o shumë e rëndësishme. Me qenë një jetin i pasër, edhe nëse bandë një gabim, edhe nëse nuk mundesh me bo ashtu sakë ndë një punë, të Allah subhanu wa ta'ala ka vlerë.
të Allahu subhanu wa ta'ala ngritet ajo vepër. Po nëse njeti nuk është i pasër, gjdo pun bëhet luhur. Në të regon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për një njeri i cili kishte vendos me ndihmu fejnë Allah, kishte vendos me dhën sadaka për hitë Allah, thot pejgamberi Allahut, del kë njeri një natë, që tjep sadaka, dhe kur del rrugës, e takon një njeri, i ajet hollat edhe këthejnë në shtëpi. Kur thejnë në shtëpi, e sheh një andër, e pasaj në sërmen, njerës fillojnë edhe flasin që dikush mbram i ka dhonë sadaka një hajnit, një vjërësit, a edhe vjërë musliman, edhe banë zulum, edhe dikush mbram i ka dhonë të holla plus. Thëtë subhanallah, unë i kam dhonë, ja pas kam dhonë ati hajnit, edhe me dhonë vend gabum, thëtë kam me dalë me dhonë edhe njëherë. Dhe dhe natën e dytë dhe e takon një grua. Thot, son të gru më mirë, ja jep të hollat edhe këthejnë shtëpi. Ditën e nesër me, i njën disa njerë duke folë, thëjnë, mbron dikush i ka dhon të holla një lavires, një zinaqares, a e lejë që bën zina me pare, këtë ka shku i ka dhon plus, edhe ma shumë. Thot, subhanallah, bësh lavires, ka me dalë me dhon edhe njëherë. Dhe dhe natën e tre, që tjep sadaka për kanë, për hitë Allah, a me njët pasër, dhe kalon njëri dhe ja jep ati dhe këthejnë shtëpi. Ditën e nesërme, i dëgjon disa njërë duke thonë, mbron dikush i ka dhonë të holla biznismenit matma. A, pasunikut matma, a i lejë që s'ka nevoj, a i duke me ndimu tjerët, këj bësh ati ja ka dhonë. Ej, subhanallah, trinet, me dhonë për i të lodë, me dhonë vetit gabuara. Atëherë, bjen me pushu i mërzitur, a i piklum, muslimani, kur e shë vetën që nuk mundet me gjithë, ashtu si kërkon Allah, mërzitër. A zemrë ati piklohet, thotë, subhanallah, që ka ndodhë kështu me mu? Mundoh me dhonë një pun të mirë, del e kundërta. E pasaj, kur bjen me pushu në gjendje, e sheh një andër. Dhe i thuhet ati oti filan, natën e pari ke dhonë hajnë, dhe ai hajni, ai cili vjerë, kur i ka marrë të hollat, ka thonë, subhanallah, pse marrë une me vjerë? Apo e shetë që ka musliman që më ndihmojnë mu, s'kam nevoj me vjerë, a s'ki nevoj me vjerë, ka musliman që kanë me ndihmu, preja asaj natën e kalon vjerën. Thëtë natën e dytë, i a ke dhonë një lavires, një zinaqares, dhe ajo ndale dhe ka thonë, subhanallah, pse mara unë me shqip në derin tim, pse unë me shku me bazina në përvendet ndryshme, kur ka musliman që më ndihmojnë mua, preja saj nate e kalon këtë haram. Thët dhe natën e tretë, i a ke dhonë një pasuniku të madhë, dhe ajë kur i ka marrë të hollat, ka thonë, subhanallah, unë kam parë më shumë se këta, unë kam pasuri ma shumë se këta, kur këta japin, qka mbetet për mua, edhe unë kam me dhonë për i të Allah. Trinete që ti ke dhonë, ke mëndu që i ke gabu, Allahu të shfrytëzon atë pasuri që i ke dhonë, dhe të ashton shpërbimin për ati. Nëse është qëllimi i pasër, nëse është puna, vetëm për i të Allah. Ani edhe nëse e gabon vendim, Allahu ndihmon dhe nuk të hum punën të ndë. Nëse oj vetëm për hirtë Allahu, e nëse jo, gjdo i bader nuk vlenë dhe bëhet luhur për Allahu subhanu wa ta'ala, për atë pare tonë, për atë selefi, për atë sahabët, i kanë kushtu rëndësit madhe punës njëtit, a mi i bë punë vetëm për Allah, i kanë kushtu kësaj rëndësit madhe, dhe janë mundu me rujt, gjdo punë që e banë, me rujt mos të din as kush. Sa që njani prej selefit ka thonë, me mujt me imbulu pun të mija, me imshef, mos të mshe askush, me mujt me ifsheh edhe prej me lajkeve, i kisha fsheh edhe prej tyre. A du mu që natër me falë namaz natër, me lajket i registrën pun të tua,
thot me mujt mu fshet dikun, as me najket mos me mpa, e kisha bo që ta bëj vetëm për hir të Allah. E jo më prej njerëzve, mu lavdru para njerëzve. A valla i mbrëm s'kam flejt të natë. Pse more qka ke bo? Mi mbulu pun, mos mi zbulu. A valla i s'kam bet edhe shumë, gati koha i ftarit. Ajo s'ka nevoj, mi përmend i badetet. Mi zbulu i badetet. Ka thonë disa prej selefit, ato që s'ti di askush, shpresoj ma shumë të Allahu. Të tjera që ti di krej dunjaja, aty inshallah. Ato që ne din ki dunjaja, aty s'di një jetin sa kemi me post pasër. Atë që s'ne di kur kush, atë e ki më të sigur. Për atë kërkot, mu mundu me rujt i badetin me njët pasër. Ali ibn Husein është një prej parve, i cili i ndihmon të musliman shtëpi ju qonë të ndihma atyre dhe ushqim. Në kretë me dinen, njerë se dinin që dikush e bjen ushqimin të dera, askush nuk e din të kush është duke e prun. Deri sa kurar momenti që vdic kë njeri, kur vdic atë natë, kaloj një natë mos po vjen kur kush. Kalon një javë, një muj, dy muj, undërprej ushqimi, atëherë e kuptun dhe dolin shesh që ky njeri ka mbajt 100 familje. 100 familjeve ju ka qu ushqim, deri sa ka vdek se ka dit askush. Pse ka bo këtë? A ka bo për hir të Allah subhanu e tala dhe e ka mbulu, e ka rujt i badetin e ti. Një prej parve i cili quen Daud ibn Abi Hind, kishtë agjeru 40 vite. 40 vite agjerim. Me vdekjen e ti e kanë kuptu tjerët që ky ka agjeru. Kur shkon të mpun, e mërë të ushqimin me veti. Dhe familja me ndonin që ky mpun e han ushqimin. Ky a jep të punëtorëve. Punëtorët me ndonin që ka hangër të shpia. A të dy partë me ndonin që ky han brenda ditës. Ndërsa ky agjeron të përir të Allahu. Pas 40 viteve, tjerët e kuptojnë i badetin që e ka bo përir të Allahu subhanu wa ta'ala. Dhe një prej djetarve, i cili quhet Imam Mawirdi, një prej djetarve i cili kishte shkruj disa libra. Dhe pas i shkru në të libra, nuk don mi shpërndajt, nuk don që njerët ti shpërndaj librat e ti, ndoshta nuk janë përir të Allahu. E pasaj i thot një nxansi ti, thot momentet e vdekjes, ma jep dorën tënde, afroje prandorës ime dhe prit. Nëse ta shtërngoj dorën, dije që këto nuk i kam bo për i të laut meri edhe djegi ato. Ndërsa nëse jam i qetë, shpirtërisht, nëse zemrën e kam qetë, nëse trupin e kam qetë, dije që këto libra jam për i të laut meri edhe shpërndaj ato. Dhe në momentin e vdekjes, erë në zansi ti i adha dorën dhe prit të deri kur, ky do t'ja dërzon shpirtin Allahut, ashtu i qedë, me zemër qedë, me trupin e qedë, i adërzoj shpirtin Allahut subhanu e tala, atër u shpërndajtë në librat e ti dhe pati hajrë umeti për i dituristi, nëse puna është sinqerë. Nëse i badet, i bat i sinqer. Nëse jo, atër vepra tona nuk do të ngritën të Allah. Atër vepra tona nuk do të nëndimën para Allahu subhanu wa ta'ala. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam dhe me këte e përfundojmë, do të del një njeri para Allahu. Me një ditar të mandë, me 99 regjistra plot gjunahe. Kë njeri kështu do të del para Allahu. 99 regjistra me gjunahe. Dhe pastaj bëhet gati ky njeri që të hudhet në xhehenem. Para se të hudhet në xhehenem, vendohen 99 regjistra nga një anë. Dhe ja marrin një kartel, një bitaka, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në të cilën shkruan la ilaha illa Allah. Dhe ja vendojnë nga ana tjetër. Thot kjo la ilaha illa Allah peshon ma shumë se 99 regjistrat e ti. Kanë thonë djetarët, pa nuk e ka gjdo musliman la ilaha illa Allah, gjdo musliman e ka, po pse vetëm këte ka me pështu me gjitha të gjunahe? A dhe se
La ilaha illallah e këti ka qenë shumë e sinqert për hir të Allahu subhanu wa ta'ala. Andaj e lusim Allahu azza wa jall që Allahu t'i pastron zemrat tona. Allahu t'i pastron qëllimet tona. Allahu t'i pranon ibadetet tona. Allahu t'na fal gjunahet tona. Allahu t'na mundson të takojmë Allahun ashtu si ai është i kënaqur. Walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanak allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Po para se të vazhdojmë, dhe shqarë dhe të më të nëzëj se hudë dhe të këtë një sërë aktivitetë që dhe t'i mbajtë të një skonë, edhe një të bërë me në gjamë, edhe një në shërëmi, për orarën dhe aktivitetët të cilë t'i komë të të shqipë në drita pi SE dhe përshë të në qekëm. Para se të vazhdojmë atëre një misarje speciale për gjëmatin e cimbori në qekëm të shpakë për në nesë, allaj shumë për prezencën. Po ashtu edhe gjithë zume tjere të cilë t'i këtë mëneva dhe shumë. Muhammedin me gelin di, bombullin Isamel bindin, predikimin ati fillon, të rejetën ja kushoj, predikimin ati fillon, të rejetën ja kushoj. Bejtua hajde të shoj, Se habit mi burë
Pyetja por është, thotë që Allah të më të dhe të ashtë të të inami, imani në shumë të tanë kohë, veç qysh me lojt imani në balans apo në topë, qysh i dhe kjo me një jetë. Bismillah, alhamdulillah, salatu, salamu ala rasulillah. Prej besimit tonë, prej besimit e hisonetit është, se imani shtohet edhe paksohet. Imani shtohet me punë të mira. Sa ma shumë që bëjmë punë të mira, imani shtohet. Sa ma shumë që bëjmë gjunahe, imani paksohet. A kjo është besimi jonë, imani shtohet edhe paksohet. Po si të mbajmë imanin në një vend? A të rritim imanin edhe të mbajmë stabil. A mos në bjeri imanit të poshtë. A ka mundësi ma rritë këtë? A s'kemi mundësi ma rritë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në kohën e tij me sahabët mund ta paramendojmë së bashku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Në shoqëri me kanë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me njeriu më të mirë që ka ekzistuar ndonjëherë. Dhe Hanbale, njëri prej sahabëve, kur u kthye te shtëpia e tij me familje, me fëmijë, dunjaja secili ka obligimet e veta, tha subhanallahu, unë jam bom munafik. Dhe kur shkaj të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bo musliman i mirë, shto të imani. Dhe kur po këthej shtëpi me fmi, me gru, me familje, po mbjen imani. Edhe para pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po paraqitem ma musliman i mirë. Dhe kam me shku me i tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe unis, duke shku rrugës e pa e Bubekrin. Tha e Bubekri, ku shkon? Tha jam të shku me i tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se unë e kam rënë një fak, në dyftërsi, njerë musliman i mirë, njerë musliman ma i do. Tha e Bubekri, pse? Tha kështu më ka ndohë. Tha e Bubekri, vallaj edhe mu më ka ndohë. Edhe unë kur jam me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, imanin e kam atë forë. Kur po shkejt e shpia, imani po mbjen, dhe kemi me shku bashkë. Dhe shkun të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tregoj Hanbale për problemin e imanit ti. Tha sallallahu alaihi wasallam, ja Hanbale, sa'atun wa sa'a, o Hanbale, një qast edhe një qast. Ka një moment imani shtohet, ka një moment imani bije paksohet, tha o Hanbale, me qenë ju me iman, non stop, a vazhdimisht, si kur jeni afër meje, edhe me lajke të kishin zbrit dhe ju kishin përshëndet. Va ka mundësi në të mbajmë imanin gjdo herë në të shkallën më të lartë stabil, s'ka mundësi me mbajmë. Për atë imani vazhdimisht shtohet edhe paksohet. Po kur dëmë eshtu imanin, me pun të mire. Ndërsa imani dopsohet me gjunahet tonë. Ndërsa imani nuk rrim në një shkallë dhe ma mos lëviz asë të nalë, asë të poshtë. Vëllahu a'lam. Selamu alaikum, moqë Allah dhe për vizitën, një pyetje ndjeje me temë. Sa mund të jetë, sa mund të jetë sinqeriteti i plotë, apo më mirë me thonë, a pranohet vepra apo njeti, për shembull namazin që e falë namazin një bajramit vit, apo veç në gjumon në javë, e tjera të namazin për ibadetet, mos me i praktiku. Sa është të sinqer vepra që bëhen një herë në vit? Vepra që bëhen një herë në vit, a sa mund t'jenë sinqerta? Sa janë sinqerta, Allahu a'lam. Me gjitha, sa janë rregull si pas Islam, me e falë vetëm bajramin, ose me e falë vetëm gjumon. Kjo është si kur njeriu me ushqy trupin e ti një hem vetë. Kanë thonë djetarët, a mundet me mbet gjallë, me hangër edhe me pi kur, veç në bajram. Edhe ma deri në bajramin tjetër, s'ki drejt me hangër edhe me pi. A mundet me mbet gjallë? S'mundet. Po me hangër vetë gjumat. A ti ma nuk hanë edhe nuk pimë kur. Kur veç ditën e gjumat. A mbet gjallë? A s'mundesh me jetu. Ashtu edhe shpirti, edhe imani, nuk mundet me jetu me një bajram. Nuk mundet me jetu me një gjumat. E sa është sinqert kjo vepra ti, ne më mirë është themi, sa është i sinqert shahadeti ti. Sa i cili e thot, la ilaha illallah, duhet me thonë sinqerisht, qka do në thot, la ilaha illallah, nuk meriton të adhurohet askush, pos Allah. Do në thot që ti duhet të adhurohet vetëm Allah. Nëse ti e thu këtë fjallë, dhe nuk e adhuron Allah, sa është sinqert kjo fjallë?
Asaj ke thonë për një me këtë fjallë. Dhe nëse e kuptojmë, la ilaha illa Allah, s'ka mundësi me aty shpinë në Allah për shkak dunjas. Dhe tash vjen pytje namazi, vjen pytje puna. Ti kanë dhe adhuron, Allahun apo dunjan? A i cili e lej ibadetin e Allah për hirë dunjas, a i adhuron dunjan. Dhe atë puna ti normal që nuk është e sinqer. Për atë ne këthejemi, sa shadeti i sinqer i ati i cili e thot atë dhe nuk ka punë. Mendojmë që sinceriteti këtu mungon. Wallahu a'lam. Selamu alaikum, punoni në ndërtim. Kur renovojmë banjo, ndodhë që të ndrojmë gypat e vjetër, sa është namazin regu duke pas parasysh se robat mund të ndodhë. Allah të shëndesh me të një selamu. Amin adhiu. Nëse teshat zhyten me diçka prej papastërtive, a prej papastërtis, a prej nevojës njerëzve, nëse zhyten, ato teshat duhet pastrohen nëse duhet ndrohen. Nuk ban mu falë me teshat e papastër. A nëse gjyten ndërtimtari me pun, me malter, me beton, me pluhur, me qka tjetë, s'ka problem, banë mu farë. Po nëse është në pytje banjo, edhe gypa, ku ka mundësi mu gjyt me papastërti dëvërtet, atër ma të tesha nuk banë mu farë. Qka duhet me bo, ose mi pastru, ose mi ndru tesha. Atër a i cili punon duhet të shikon, sa është papastërtia, a është e vërtet ajo? Nëse është direkte prej papastërtisë, nevojës që kryet, atër ato tesha duhet ndronë. Ndërsa nëse nuk është prej sajë, po është prej punëve tjera, që në shumë vendet të na mendoj që ajo është papastërti, me malter, me plurë, me qement, me kështu diçka, s'ka problem. Ajo nuk logaritet një stan papastërti që nuk i drejt mu falë, ashtu ki drejt mu falë. Ndërsa papastërtia, e cila është e sigur, e cila vjen prej papastërtive që i din, ato duhet ndrohën teshat dhe pastaj falet namaz. Wallahu a'lam. Selamu alaikum, Allah shpëreft hoq dhe e bëm vizitën të në dëbrirët Allah. Ashtë e lejtë se nuri në namazlive sa vjen në shohën të po dhe në pyjti. Kur do të vjen në shprejnë kualiteti dhe te, pasi që kuantitet kemi, për gjë dhe kualitet. Allah shpëreft. Amin. Se i përket qështjes namazit, elhamdulillah, alhamdulillah, ata që kanë fillu të falen, vetëm se shtohen. Edhe alhamdulillah, në përshumë gjemija, ka fillu të shtohet rinjet, shtohet gjemati. Me gjithat, kuantitet kemi, po nuk kemi kualitet. Unë mendoj që jo, neve në mungon edhe kuantiteti, po në mungon edhe kualiteti. A mendoj që gjemija tona sot janë zbrasta në krasim me gjematin që duhet me pasë. A një vend i cili ka 5.000 banorë, shembull, dhe i ka në gjami 50 vetë. Kjo nuk është asë kuantitet, asë është kur gjohë, prej 5.000 dhe 50 vetë, ku janë musliman tjerë? Ata tjere ta janë musliman. Ndërsa unë për fatë keqë, në vendin ku jetoj edhe afër, komplet ajo rrethin, në disa gjamija që i kam vizitu, kam shku, kam falë ndë një namaz, një gjami ishe imamin edhe 3 gjemat. Imamin edhe 2 gjemat. Dikun, ndoshta nuk del askush. E kështu me ra, do me thonë, gjamiat janë zbrasta në formë përgjithshme. Ka gjamiat që kanë plot gjemat, po na nuk guxojmë mu gëzu me 2-3 gjamiat. Na do të gëzojmë kur t'i kemë krejt gjamiat mbushura me musliman. Sa të vende që e kanë ndërtu gjamin, ato janë musliman. Përderi sa musliman dhe ndërtojt gjamin për një gjuma, për një bajran, ja kjo nuk është në regullë. Pas herëndit gjamiat duhet jenë të mbushura me musliman. Edhe pse në edhim krejt së mujë marë në gjami, dikush është në zonë e kështu me radhë. Po me gjitha, vetëm aq pak me pas gjamia, një saf, dy safa, musliman tjerë ku janë. Për atë na kemi munges gjematit. E pasaj kemi edhe munges kualitetit. Edhe ata që falen, si falen namazin. A në qëfar mënyrë, sa është kualitet e namazin jonë. Dhe namazi i sahabeve, edhe namazi jonë ka shumë dalim. Namazi i tyre, qëfar i badeti ka bata dhe qëfar i badeti ne? A në edhim pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si i ka këshilu sahabe? Në edhim a i vetë si i ka falë namazin? Në qëfar njëre falim na? Ki mund si hinë gjami 5 minuta edhe del prej gjamije. 10 minuta edhe del prej gjamije.
Ndërsa një sahabi të regon, thot i kam po musliman namazin e drekës. Kam shku të varezat në Bekir. E mandi kam shku në shtëpi, kam marrë abdes dhe më thyë kam grire katjen e parë. A mundet me ndodhë kjo? Të në nuk mundet me ndodhë. Jore katjen e parë asë katërtin se në mbri. Nëse ti nuk e dalë ma herë në gjami, ti të marrë abdes dhe të dalë në gjami, i zënë ata në selam. A qëfar namazi është? Namazi atyre dhe namazi jonë ka shumë dalim. Dhe kjo është një temë që nëse flasin për sahabët, qëfar namazi kam falë? E shohim që kjo namazi jonë, Allah në rrujë. Po prapë, e lusim Allah që Allah të pranon, me gjithë meta që i kemi. Thot Thabit ibn Enesi, djali Enes ibn Malikut, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndërmjet dy sejdë, a binte sejdë edhe qoj, ndërmjet dy sejdëve, rrinë të ashtë gjatë sa që me ndonim mos të haru që du të më radhe një sejtë. A shumë prej sejtës edhe ka po dhikër, ka po dua. Prit kua gjatë, kemi thonë subhanallah, ndoshta ka haru edhe një sejtë e ka. E mëndej ka haru sejtën e dytë. Sa ka prit ndërmjet një sejtë. E jo san kiam, san ruku, san sejtë. Ndërsa të natë i duesh me vrapu, me mri mami. Dërë mund gut me mbri Fatihën se për tryshe imam i bjen ruku. E kështu me radhë, kuantiteti mungon, po kualiteti ndoshta mungon edhe ma shumë. Po me gjithat e lusim Allahun që Allah ta përmirëson gjenjë në tonë. Allah ma, këllë Allah shpërë. Pyqe që të samë e i në gjithëm, Allah shpërër për vizitën e gjatë, amin. Kërmandi që prej me lindje dhe fëmijët, për shkërën të rakike, për shkërë pa mësi së therës pas 7 ditëve, a ka mësi të kompenzohet në rëndë dhe deri kur mund të shimit? Allah e shumit. Kur t'i lindë muslimanit një fmi, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi sallam, nëse është qik, e therë një dele, nëse është djallë, i therë dy dele. Kjo është prej sunetit pejgamberi sallallahu alaihi sallam. Nëse dikujtë Allah jep fmi, ditën e 7 është sunet me i therë kurban. Është sunet me i therë kurban. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi sallam, nyja e shejtanit i rinë e lidhë ati fmiun, deri t'i therët kurban. Ka thonë djetarët, nëse s'ki mundësi ditën e 7, e therë ditën e 14. Nëse jo, ditën e 21. Nëse jo, kur t'kesh mundësi? Deri kur ka po, kur t'kesh mundësi? Nëse s'ke pas mundësi në fillim, mas një viti, dy vite, kështu më radhë, kur t'kesh mundësi, e therë kurbanin për fmin tanë, që të zgjidhet ajo nyja e cila është e lidhë për te, vëllohë të marim. Allah shpër e fërgjën, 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 Allah shpër e fërgjën,